Sa po kam zbritur nga automjeti im dhe po i drejtohem plazhit. Pas disa minutash, pas rreth 10 minutash, duket edhe pjesa e breakdate-it tashmë. Kjo është rruga e cila të dërgon nga pjesa e parkingut deri këtu në plazhin e Gjipesë. Shikoni sa e bukur kjo. Kjo zonë këtu, perla e Shqipërisë. Okej, okay, përmiqtë e mi, atëherë siç mund të shihni, tashmë jemi afruar shumë pjesës së plazhit. Pra të plazhit fantastik të Gjipesë. Siç mund të duket, fare qartë, tashmë jemi afër. Shikoni ujin e kristalt, një uj super i pastër këtu në detin jon. Përshëndetje miqtë mi, atëherë kam ardhur sot këtu në Gjipesë, ose më saktë po shkojmë në Gjipesë, në plazhin e bukur të Gjipesë dhe do t'ju tregoj rrugën time ku kam përshkuar për të ardhur këtu në Gjipesë. Do t'ju treguar disa pamje reale të udhëtimit tim për këtë plazh shumë të bukur, në fakt siç është plazhi i Gjipesë. Sa po kam zbritur nga automjeti im dhe tashmë jam po i drejtohem plazhit. Është një rrugë ku sipas personave që gjeta këtu tek pjesa e parkingut është rreth 20-20 minuta rrugë. Nëse e keni të pamundur që të jeste në këmbë për të shkuar tek pjesa e plazhit, ose do të keni një mjet 4x4 vetë, ose ka dhe mjete këtu që ndodhen tek pjesa e parkingut, që në mjet një pagese mund të kalosh këtë rrugë dhe mund të shkosh tek pjesa e plazhit lehtësisht. Siç mund të shihet, rruga është për të kaluar në këmbë, kalohet lehtësisht, mund të them, megjithëse duhet pak kujdes sepse ka disa gurë të cilët janë të mpret. Kështu që me pak kujdes mund të shkosh tek pjesa e plazhit të Gjipesë. Për mua është hera parë që vi këtu, që vi në këtë plazh. Do të shohim bashkë gjithçka këtu nga ky plazh. Po ashtu, do të bëjmë disa pamje të bukura me dron. Kështu që besoj se do të jetë një video e bukur për shikuesit e kanalit. Pas disa minutash, pas rreth 10 minutash, duket edhe pjesa e breakdate-it tashmë, ku po afrohemi afër plazhit. Besoj se kemi edhe 10 minuta rrugë dhe do të jemi tek plazhi i Gjipesë. Rruga e lumit Vlorës, një rrugë shumë e bukur panoramike, ku kam kaluar sot, jam futur tek pjesa e bypassit pra, dhe më pas kam vazhduar nëpërmjet luginave të bukura dhe kodrinave të buta që karakterizon këtë rrugë,
por kemi edhe një pjesë malore, shumë e ëmbël, shumë e butë. Më ka pëlqyer shumë ajo rrugë, kishte shumë standard. Në fakt, është hapur rreth 3 javë më parë kjo rrugë dhe besoj se do të jetë shumë e favorshme për të gjithë turistët që do të vinë dhe do të eksplorojnë një pjesë të bregdetit të jugut. Pra me këtë rrugë anashkalohet pjesa e llogaras, që për shumë udhëtar ose shofer kanë probleme në drejtimin e automjetit në atë rrugë dhe do të vinë nëpërmjet kësaj rruge, pra nëpërmjet rrugës së lumit të Florës, ku do të kenë një pamje piktoreske, panoramike, një rrugë shumë e bukur. Kështu që ju sugjeroj, por vetëm do të keni parasysh pjesën e tabelave sepse mapsi nuk është ajornuar, pra nga që është një rrugë e re, mapsi nuk është shumë i ajornuar në atë rrugë. Siç mund ta shohim edhe nga pamjet, tashmë po shohim pjesën e bregdetit. Pra, besoj se do të jemi afër plazhit të Gjipesë. Do t'ju përcjell pamje shumë bukur në fakt nga Gjipeja sot. Më ndiqni në vazhdimsi në video sepse do të ketë pamje shumë bukur nga ky plazh. Kjo është rruga e cila të dërgon nga pjesa e parkingut deri këtu në plazhin e Gjipesë. Është një rrugë që në këmbë përshkohet fare lehtësisht, por për ata që nuk ecin dot, ka dhe mjete 4x4 që janë tek pjesa e parkingut, të cilat të dërgojnë në plazh pa diskutim nëpërmjet një pagese. Shikoni sa e bukur kjo zonë këtu, perla e Shqipërisë. Në fakt mund të shihni pamjet të cilat flasin shumë. Janë pamje fantastike nga Gjipeja. Kemi të mjetë herë dy plazhe që nuk kam eksploruar, janë Gjipeja dhe Llamani. Janë dy plazhe fantastike këtu afër Himarës, të cilat nuk i kam vizituar. Pjesën e Gjipesë do ta shohim sot. Do të kisha shumë dëshirë që të shfaqe edhe pamje nga plazhi i Llamanit, sepse është shumë plazh fantastik, është super. Por të shohim nëse do të kemi mundësi që të shkoj dhe aty dhe t'ju përcjell disa pamje nga ai plazh. Okej, për miqtë e mi, atëherë siç mund të shihni, tashmë jemi afruar shumë pjesës së plazhit, pra të plazhit fantastik të Gjipesë. Siç mund të duket, fare qartë, tashmë jemi afër. Shikoni ujin e kristalt, një uj super i pastër këtu. Në detin jon, pamje të flasin vete, jam pamje magjike, mund të them, nga Shqipëria jon e bukur, që një qëfar kristali uj, qëfar ngjyra është ambienti këtu, do të qojmë nga afër edhe pamje të tjera. Sa po jam akomoduar këtu, qadra këtu kushton të 1500 lek të reja, që i bie rreth 12 euro, 13 euro, diçka e tillë. Kështu që ky është çmimi për çadrën. Për pjesën e plazh, pjesën e ujit, gjithçka flet vet, është gjithçka e pastër, gjithçka bukur. Kështu që ju asigjuroj këtë plazh, pavarësisht të pjesës së rrugës që duhet bëni pak rrugë në këmb, që të ecni të vini deri këtu. Këtu në plazh vere që ka shumë turist. Sidomos italian, ka shumë turist italian që kanë ardhur këtu për të shijuar detin jon këtu në plazhin e bukur të Gjipesë. Shoh që ka shumë turist huaj këtu në pjesën e plazhit, mund të them që më shumë janë të huaj se sa shqiptar. Pjesa e rrugës që kemi ardhur janë ashtu ajo aty. Pra kjo pjesa buz kësaj kodrës ose këti malit këtu. Pese se të gjithë mund të bëjnë këmbë pjesën e zbritjes, ndoshta ngjitja mund tjetë pak problem. Por gjithësësi javlen që të vishë të dëshë një ditë plazh këtu. Atëherë ju përshëndes dhe ju le me pamjet në vazhdim.
Mirë, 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 kjo ishte e udhëtimi im këtu në Gjipe. Duhet të them që ishte një plazh shumë, shumë i bukur, por e vetë një gjë që mbetet për të rrugulluar këtu është pjesa e rrugës, pra e kësaj rrugës, që pasohim në këto qaste, e cila për zbritur, ndoshta është edhe pjesa e motivit që do të shkoj tek plazhi, është bukur rënda i këtej, por për të ngjitur është pak problem, kështu që merrni masa për këtë pjesë. Mirë, atëherë, përsa i përket pjesës e ushqimit, nuk është se unë konsumova ushqim aty, sepse sipas asaj që pash menus ose pyetave përnaj në një nga restorante, që ishte këtu sepse janë disa restorante të vegjël dhe më dukë si kur nuk ishte shumë cilësi pjesa e ushqimit. Nuk i këprovova, por është përshtypja ime, pra. Kështu që nuk mund ta faktoj këtë gjë. Ndërsa çmimet nuk është se i vura shumë rëndësi këtyre gjërave, por drekën do ta konsumojmë në himar. Kështu që ju përshëndes. Thank you.